شركه برضه امريكان ستاندرد شركه مجبوري يعني شركه دلفينا قال ندير الشوم شي منو شي منو برمون تري هير كانيو نايبيت شي كهو me gjitha faleminer që më propozove me shku në Apple Store me këshur shako Apple Store me këshur shako shumë pregaditje para se me di barba dhe pse e këna ditën që është bajs me krevet me djen dasht I zotit qatë vjet e në veqen sobën e këtë ditë e spavachen e këtë reja këtë kanë menua që është djan që dhe me gjithë të pregaditje nuk më ditë po atë që edhe vetë këtë shefit e vëmë mejtet. Edhe te minutin e fundi s'ka besu këpush, s'pë nga kalëzon në rësitë. Se vjallë e ka gjithë të pregatit në po. A shu në që dua? Ku nga mirat? Shë bërë be quiet. Don't distract her. E o do më thonën. Stacionalisht me mime, da është një që zua. Shuj dhe bërë që shuj dhe bërë. A di kjo që shuj... Gjeri kërë me tonë kam një gjithë një kfajet, please! A di kjo... Ma më mirë for... A jes, please. Pan dikimi me kam një. Nuk janë një, se u kam suke me kam mirë, o bab. Që të shkon. A që të më fotografia? Gjithë shka, edhe në ujhen. No, I'm trying to figure out where the thing is. E që kraj? E që kraj? Po, dhe se që ke linë tem. Po që u konë shumë e vogël. A ke pas linë dhja jo? Kjo s'ka le para vakte e nërë. Më mujë ka le. S'ka le e vogël, normal. Qëka e dalon për fmive tjerë barëdhen? Kroko në vogël kjo ala është. Sa po ka lejë? Jo, ma dhe me thënë. Pra tërë po flasë. Gjithmonë e kumë vrejtë panëvarsim të barëdhen. Qysh mujtë e partë të lindës? Shumë të vërteta. So crazy. Yes. Kur s'ka dasht me fjetë në shtratën e mu, gjithë mon e ka lypë shtratën e vetë. E me babin? Shumë interesant. Babi së marrë me fmi... Nightmare! Shërë e vetë që shkollë pagidje... Së marrë me fmi më obligimet fmi dhe... Alkare, e me alkare! Ka punu dikën... Në bërë bërë dhe presha ka falë dhe si... Në në që vërë... O, vaj, të që në, që të në gudë, vaj, për në teje, vaj. Jeff, kjo yskin të babi, next. Next. Mja njës babi me pojë për mu që të rina një avë. Nuk ka punua, ka një lomë, në realitetin për të regojnë. Unë nuk dhime kërën me dorëza, me maska, pëse jënë para kamerës. A për dush originalitetin me nije, për qyshe ka kërën e kalunja jo të. Po. Bena! Berina! Ajdo! Të hëngë në bukë të shte, në shëllë në bukë të hëngë më qëtë. Happy birthday to you! Happy birthday, dear Bardha! Berina! Happy birthday to you! Thank you, sweet, thank you! I'm making drama here. I know the one, but that. Ah.
really disappointing. Are you serious? Are you okay, Mo? Are you okay? Listen, you say you're shooting all those you, take him a pagu grichito. Telefone! Edhe mu ma uroj, sa së më ne kam... Vrota e Mirës, për ditë lidje, edhe e një Riksi. Kur I takoj, ju jap të dyta. Yes. And mine. And mine, and of course. Mine!